10 burgjet më të rrezikshme në botë. Numri 10. Burgu La Sante. Burgu La Sante është një burg i operuar nga shërbimi francez i burgjeve të Ministrisë së Drejtësisë, i vendosur në lindje të distriktit Montparnasse, të qarkut të 14-të në Paris, Francë, në 42 Rue de La Sante. Është një nga burgjet më famëkeq në Francë, me krah VIP dhe të sigurisë së lartë, së bashku me burgun Fleury Mérogis, burgu më i madh në Evropë, dhe burgun Fresnes, të dy të vendosur në periferitë jugore. La Sante është një nga tre burgjet kryesore të zonës së Parisit. Numri 9. Burgu qendror Bang Quang është një burg për burra në provincën Nong Thaburi, Tajland, në lumin Chao Phraya, rreth 11 km në veri të Bangkok. Është pjesë e departamentit të korrigjimeve. Bang Quang është vendi i dënimit me vdekje të burrave dhe dhoma e ekzekutimit në Tajland, që nga viti 2018 burgu kishte rreth 6000 të burgosur. Numri 8. Burgu i Diyarbakirit është krijuar në vitin 1980 si burg i tipit E nga Ministria e Drejtësisë. Pas grushtit të shtetit turk të 12 shtatorit 1980, objekti u transferua në administratën ushtarake dhe u bë një burg ushtarak i ligjit ushtarak. Kontrolli i burgut u kthye Ministrisë së Drejtësisë më 8 maj 1988. Ajo që është quajtur periudha e barbarisë ose ferri Diyarbakirit i referohet fillimit dhe mesit të viteve 1980. Në veçanti viteve nga 1981 deri në 1984, ku të burgosurit në burgun ushtarak numër 5 të sapo ndërtuar të Diyarbakirit u ekspozuan ndaj akteve të tmerrshme të torturës sistematike. Sipas The Times, është ndër 10 burgjet më famëkeq në botë. Ndërmjet viteve 1981 dhe 1984 humbën jetën 34 të burgosur. Numri 7. Burgu kombëtar Maracaibo ose Burgu Sabaneta ishte një burg jashtëzakonisht i dhunshëm në qytetin e Maracaibo, Venezuela, në shtetin Zulia. U operua nga Ministria e Sistemeve të Burgjeve së fundmi nën ministren Iris Varela, nga viti 1958 deri 2013. Tipike për një burg të Venezuelës, ai ishte shumë i bipopulluar, me akses të pamjaftueshëm ndaj kujdesit mjekësor, ushqimit dhe ujit të pastër, dhe dhuna midis të burgosurve ishte e zakonshme. Bandat e të burgosurve kishin kontrollin mbi burgun dhe drejtoheshin nga një drejtues i burgosur. Burgu u mbyll pas 55 vitesh funksionimi për shkak të ndërhyrjes së qeverisë dhe tani po shndërrohet në muze. Numri 6. Institucioni penitenciar administrativ maksimal i Shteteve të Bashkuara është një burg federal amerikan në kontin Fremont pranë Firenzes, Colorado. Ai operohet nga Byroja Federale e Burgjeve, një divizion i Departamentit të Drejtësisë të Shteteve të Bashkuara. USPADX Florence, e cila u hap në 1994, klasifikohet si një burg supermax ose njësi kontrolli, duke siguruar kështu një nivel më të lartë dhe më të kontrolluar para burgimi sesa një burg i sigurisë maksimale. USPADX Florence është pjesë e kompleksit korrektues federal Firenze, i cili ndodhet në 49 hektar tokë dhe strehon objekte të ndryshme me shkallë të ndryshme sigurie. Duke përfshirë burgun e Shteteve të Bashkuara, Firenze High, USPADX Florence u autorizua pasi Byroja Federale e Burgjeve kishte nevojë për një njësi të krijuar posaçërisht për strehimin e sigurt të atyre të burgosurve më të aftë për dhunë ekstreme dhe të qëndrueshme ndaj stafit ose të burgosurve të tjerë. Deri në nëntor 2021 janë 332 të burgosur. Ata janë të mbyllur 23 orë në ditë në qeli me ambiente vetëm prej betonit, të përforcuar për të parandaluar vetëm dëmtimin dhe janë nën pikëqyrje 24 orëshe, të kryera intensivisht me raporte të larta staf të burgosur. Burgu Karandiru, zyrtarisht shtëpia e paraburgimit në São Paulo. Burgu u projektua dhe u ndërtua nga Samuel Das Neves në vitin 1920, kur u konsiderua një burg model për të përmbushur kërkesat e reja të kodit penal të vitit 1890. Ai ishte funksional nga viti 1956 deri në 2002, dhe në kulmin e tij ishte burgu më i madh i Amerikës së Jugut, ku strehoheshin mbi 8000 të burgosur. Në vitin 1992 ishte vendi i masakrës së Karandiru. Drauzio Varela, një mjek i njohur brazilian, doli vullnetar si një mjek i papaguar në Karandiru nga viti 1989 deri në 2001, veçanërisht për të trajtuar epidemin e tij të sidës. Ai shkroi një libër Karandiru Station, duke përshkruar përvojat e tij atje dhe kushtet e tmerrshme të burgosurve. Libri më vonë u bë film Karandiru me regji nga Hector Babenco, dhe të dy u vlerësuan shumë nga kritikët dhe publiku. Burgu u shkatërrua më 8 dhjetor 2002. Një bllok mbeti i paprekur për të përdorur si muze. Tani i hapur për publikun dhe i aksesueshëm nëpërmjet stacionit të metros Karandiru. Sot kompleksi Parqueta Juventude ndodhet në vendin e ish burgut.
Numri 4. Burgu Gitarama në Ruandë thuhet se është një nga më vdekurësit në botë. Gjendja në këtë burg është një maks për të qëndruar. Sipas raportimeve, në të janë mbyllur rreth 6-7000 të burgosur, ndërsa kapaciteti maksimal i burgut është vetëm 600. Të burgosurit e burgut Gitarama e kalojnë kohën kryesisht në këmbë për shkak të mungesës së hapësirës, por ajo që është më shqetësuese është fakti se të burgosurit shpesh futen në përleshje vdekurëse dhe han trupat e pajetë të burgosurve të vrarë për të mbetur gjallë. Jo vetëm kaq, raportet thonë se 7-8 të burgosur vdesin çdo ditë në burgun Gitarama për shkak të kushteve patetike. Të burgosurit më shpesh qëndrojnë zbatur dhe vuajnë nga gangrena. Shumë organizata të drejtave të njerëzit kanë protestuar kundër gjendjes së mirueshme brenda burgut, por nuk kanë arritur të përmirësojnë situatën këtu. Numri 3. Burgu shtetëror i San Quentin është një burg shtetëror i Departamentit të Korrigjimeve dhe Reabilitimit në Kaliforni për burra, i vendosur në veri të San Franciscos në vendin e painkorporuar të San Quentin në Marin County. I hapur në korrik 1852, San Quentin, i quajtur Arena nga të burgosurit, është burgu më i vjetër në Kaliforni. I vetmi dënim me vdekje në shtet për të burgosurit meshkuj më i madhi në Shtetet e Bashkuara ndodhet në burg. Ka një dhomë gazi, por që nga viti 1996 ekzekutimet në burg janë kryer me injeksion vdekjeprurës. Megjithëse burgu nuk ka kryer asnjë ekzekutim që nga viti 2006. Burgu është shfaqur nëpër filma, radiodrama, video, podcast dhe televizion. Është subjekti i shumë librave, ka organizuar koncerte dhe ka sreguar shumë të burgosur famkeq. Numri 2. Burgu Federal i Alcatrazit ose Burgu i Shteteve të Bashkuara, ishulli Alcatraz, shpesh i referuar si Alcatraz, ishte një burg federal i sigurisë maksimale në ishullin Alcatraz, 2.1 km nga Brigjit e San Franciscos, Kaliforni, Shtetet e Bashkuara, vendi një fortese që nga vitet 1850, ndërtesa kryesore e burgut u ndërtua nga 1910 deri në 1912 si një burg ushtarak i ushtrisë së Shteteve të Bashkuara. Departamenti i Drejtësisë së Shteteve të Bashkuara bleu kazermën disiplinore të Shteteve të Bashkuara. Dega e paqësorit në Alcatraz më 12 tetor 1933 ishulli u përshtat të u përdor si burg i byros federale të burgjeve në gusht 1934 pasi ndërtesat u modernizuan dhe siguria u rrit. Numri 1. Kampi i paraburgimit në gjirën e Guantanamos është një burg ushtarak i Shteteve të Bashkuara, i vendosur brenda bazës detare të gjirit të Guantanamos, i referuar gjithashtu si Guantanamo, GTMO dhe Gitmo, në brigjit e gjirit të Guantanamos në Kuba. Nga 780 personat e ndaluar atje që nga janari 2002, kur burgu ushtarak u hap për të parë pas sulmeve të 11 shtatorit 2001, 731 janë transferuar diku tjetër. 39 mbeten atje dhe 9 kanë vdekur ndërsa ishin në paraburgim. Kampi u krijuar nga administrata e presidentit SBA George W. Bush në vitin 2002 gjatë luftës kundër terrorit pas sulmeve të 11 shtatorit 2001. Paraburgimi pa afat, pa gjyq dhe torturë bëri që operacionet e këtij kampi të konsiderohen si shkelje e madhe e të drejtave të njerëzit nga Amnesty International dhe shkelje e klauzolës së procesit të rregullt i gjorë të amendamentit të 5 dhe të 14 kushtetutës së Shteteve të Bashkuara nga Qendra për të Drejtat Kushtetuese. Pasardhësi i George Bush, presidenti i SBA-s Barack Obama, premtoi se do ta mbyllte kampin, por takon kundër timin e fort dypartiak nga Kongresi Amerikan, i cili i miratoi ligje për të ndaluar burgosin e të burgosurve nga Guantanamo në SBA. Gjatë administratës së presidentit Obama, numri të burgosurve u reduktua nga rreth 245 në 41. Në janar 2018, presidenti Amerikan Donald Trump nënshkroi një urdhër ekzekutiv për të mbajtur kampin e paraburgimit të hapur për një kohë të pacaktuar. Në maj 2018, një i burgosur u riadhësua në Arabinë Saudite gjatë mandatit të Trump. Në fillim të shkurtit 2021, administrata e presidentit të SBA Joe Biden deklaroi synimin e saj për të mbyllur objektin përpara se ai të largohej nga detyra. Në korrik 2021, një i arrestuar shtesë u lirua.